Stresi ka një mesazh për Eglën. U anziu jetën, por e meritoi fitoren. I ftuar në studion e Top Arenas, por nga ambientet jashtë saj ka qenë reperi Stresi, i cili ka folur më tepër për çdo gjë. Ai ka qenë i intervistuar nga Rike, teksa së bashku po ndiqnin ndeshjen Angli-Serbi. Stresi ka nisur me këtë intervistë me komentin për Europianin. Në radhë të parë i uroj kombëtares son forca të vazhdoj përpara, për poshtë Shqipërisë un jam me holandezët, tha ai. Pas pyetjes me spec të Eriola Doçit nëse është i emocionuar nga Rika në këtë intervistë, ai tha: "Nuk e shoh me atsy sepse jemi miq prej ditësh." I pyetur se çfarë mendimi ka për fituesin e Big Brother VIP Albania 3 Glaceno, ai u shpreh: "E kaluaj durat të format ashtu siç duhet. Unë e kam gjykuar pak në fillim, por ndryshova gjatë rrugës. E kaluaj tur mirë, ua kanë nxirë jetën dhe në fund e meritoi dhe fitoi."